Ajo humbje erdhi si pasoj e një politike të gabuar të Berishës, të thoni u pse, sepse bëri primare, ato ishin primaret e para. Besnik Mustafaj humbi me 1.5%, por humbi si pasoj e përçarjes së opozitës, sepse Berisha zhvilloi primarjen mes Besnik Mustafaj, Bamir Topit, Spartak Gjeles dhe Buron Kacelit. Të katër kandidaturat nuk nxorën dot fitues dhe dolën balotazh Bamir Topi dhe Besnik Mustafaj dhe pati një hatërmbetje dhe përplasje dhe gjithë tironësit e vjetër që mbështesnin Bamirin dhe Buron Kacelin edhe Ngjelen nuk e pranuan një kandidaturë të ardhur nga Tropoja. Të drejtë kishin. Dhe kishin të drejtë në atë periudhë.